që janë në Siri. Yes. No, as you know, with Bashar, I only saw him that time. Me Basharin jam takuar vetëm atëherë. Like a quarrel in front of the Sheraton Hotel with his and after with his brother. Përballë telefonit, përballë hotelit Sheraton, kur ai më kërcënoi. And he ran away. Unë ngrita ndaj tij dhe ai u largua dhe pas këtij episodi u përpoqën njerëzit e tij u përpoqën të më vrisnin. Që prej atëherë nuk kam komunikuar më me të, por kam folur me shumë nga të afërmit e mi që më kanë telefonuar në ditët e fundit. Ata thanë se i kishin emrat në listën e personave që duheshin vrarë nga regjimi dhe kërkonin ndihmë, më pyesnin çfarë mund të bëjnë. Ata thoshin se Bashari kishte tradhtuar. Unë e di shumë mirë që ata janë shtypur nga regjimi dhe shumica e të afërmve familjarëve të Assad nuk janë të varfër, bërë një jetë të vështirë. Për shembull, ka patur një pajtim mes regjimit dhe disa prej lëvizjeve xhihadiste që ndodheshin përreth Damaskut apo në Alepo. Po dhe ata nuk u arrestuan kurrë. Unë kam një kushëri nga ana e nënës time, ai u kthye në Siri nga Rusia disa vite më parë dhe është zhdukur. Nuk dihet se ku është. Kjo tregon një shembull se sa i pamëshirshëm është ka qenë ky regjim. Zoti Al-Assad, duke parë këtë çfarë tha gjithë tablon që thatë, thuhet tashmë që ju përmendet e grupin që ka bërë të mundur betejën, ka rrëzuar Assadin. Nuk e di, keni informacione sepse është folur shumë, ju e dini që ka shumë shqiptar të vjetër në Siri dhe një nga generalët që ka bërë të mundur rrëzimin dhe marrjen e Damaskut ka qenë një shqiptar, Al-Arnauti. Sa i madh është roli i shqiptarëve, nëse gjithmonë e jeni në dinin të këtij fakti, në rrëzimin e Assadit? Yes, you know, there were jihadis from many countries, many European Ka countries. pasur xhihadist nga shumë vende evropiane dhe ka pasur edhe shqiptar. Nuk jam i sigurt për numrin, pasi ka pasur edhe nga Çeçenia, nga Dagestani, nga vendet e Azisë Qendrore, por edhe nga Evropa, nga Franca, Belgjika, kanë qenë kudo. Në një farë pike, u kthye Siria në një pikë të rrejtëse për xhihadistët. Ata u mblodhën për të rrëzuar këtë diktaturë të Sirisë, por njëkohësisht u gjendën duke kryer krime dhe një pjesë e tyre u shkëputën nga këto lëvizje. Tani neve na duhet që të gjithë personat që nuk janë sirian të largohen nga vendi ynë, edhe pse e dim se vendet e mëparshme për nga vinë nuk do t'i pranojnë ato. Ata po përdoren dhe po përdoren për shembull nga Katari. Dhe vendet të tjera dhe nuk duhet kemi parasysh se liderët e lëvizjes xhihadiste HTS dolin në një intervistë për CNN dhe tha se do të mbrojnë minoritetet.
Minoritetet nuk janë kafshë që duhen mbrojtur. Ato duhen mbrojtur me kushtetut, me sundimin e ligjit dhe përmes